Faleminderit zoti kryetari I kuvendit, të dashur qytetar, të nderuar koleg deputet. Sot kemi një tjetër marrëveshje që do të diskutojmë për të vendosur në planin e përballjes me emergjencën COVID-19 aspektin e rëndësishëm të mbështetjes financiare të sektorit shëndetësor. Leoni që them në kryet herës që buxheti për vitin 2021 për sektorin e shëndetësisë rritet me 23%. Përfshirë këtu të gjitha ato angazhime që qeveria shqiptare ka marrë në funksion të mbështetjes së gjithë personelit shëndetësor me rritjen 40% të pagave për mjekët, infermierët, laborantët, farmacistët që punojnë në të gjithë sistemin tonë shëndetësor, të cilët meritojnë trajtimin dhe mbështetjen maksimale. Ndaj vendosja në plan parë e mbështetjes së qeverisë shqiptare me buxhetin e vitit 2021 me rritjen e pagave 40% për ata të cilët sot janë në frontin e parë të luftës kundër Covidit, por që edhe po ofrojnë të gjitha shërbimet e kujdesit shëndetësor për çdo qytetar, ja është në krye të prioriteteve të qeverisë shqiptare. Dhe për sa I përket buxhetit të shëndetësisë për vitin 2021, kemi rritur edhe mbështetjen direkte për të gjitha ato nevoja që paraqiten në raport me parandalimin, me kontrollin e infeksionit, me reagimin dhe mbështetjen e sistemit shëndetësor dhe gjithashtu edhe me mbështetjen e stafeve tona me bonuset speciale për ata që janë në vijën e parë të luftës. Leoni që them që ky financim që ne sot kalojmë me objekt marrëveshje për me Bankën Europiane për ndërtim dhe zhvillim do të fuqizojë kapacitetet e sistemit tonë shëndetësor në reagimin e emergjencës COVID-19. Kjo marrëveshje parashikon që në vlerën 15 milionë euro të përdoret për tre komponent kyç në reagimin ndaj emergjencës COVID. Së pari në parandalimin e përhapjes infeksionit COVID-19. Masat që do të merren në këtë drejtim do të mbështeten në strategjinë tonë të vjeshtimit, por edhe në strategjinë më afatmesme që ka të bëjë me pasojat COVID dhe ato post-COVID. Së pari, parandalimi për hapjes e infeksionit do të fokusohet në fuqizimin e mbikëqyrjes epidemiologjike të sëmundjeve të ngjashme me gripin, fuqizimin e laboratorëve dhe të kapaciteteve zbuluese të infeksionit COVID-19, zbulimin dhe gjurmimin e rasteve të këtij infeksioni, rekrutimin e personelit të ri, blerjen e pajisjeve të cilat do të ndikojnë në përmirësimin e testimit dhe gjurmimit, trajnimin dhe edukimin e stafit epidemiologjik, vlerësimin e riskut dhe regjistrimin e informacionit nëpërmjet instrumentave të teknologjisë dhe informacionit. Së dyti, rritja e kapaciteteve të sistemit shëndetësor për trajtimin e pacientëve me COVID-19 dhe sëmundjet që lidhen me të. Shërbimi I sëmundjeve infektive në qendrën spitalore universitare Nën Tereza apo spitali infektiv që ne e njohim ndryshe COVID-1 do të jetë në fokus të investimit të këtij projekti, pasi do t'i nënshtrohet investimi të plotë në rehabilitimin dhe fuqizimin e pajisjeve për këtë spital. Gjithashtu, projekti parashikon masa për sigurimin e instalimit të pajisjeve shëndetësore, pajisjeve mbrojtëse personale për punonjësit e kujdesit shëndetësor dhe gjithashtu forcimin e flotës së urgjencës kombëtare. Së treti, përfshihen dhe masat për komunikimin dhe distancimin fizik dhe masat e teknologjisë së lehtë, ashtu sikur se janë masat të cilat ne I kemi vendosur si detyrueshme, ku përfshihet gjithë platforma e komunikimit të riskut me qytetarët në raport me investimet në kapacitete teknologjike që do të mundësojnë realizimin e konsultave mjekësore në distancë, masat për shpërndarjen e informacionit përmes medias dhe hartimin e udhëzuesve të detajuar për të gjithë elementët që kanë të bëjnë me masat për parandalimin e COVID-19. Nëse do të ndaleshim në çfarë ky projekt do të bëjë, është një përpjekje më shumë për të adresuar të gjitha ato komponentë që tashmë janë të buxhetuar në planin tonë strategjik, duke ju mbështetur të gjithë financimet që qeveria shqiptare ka vendosur, jo vetëm për vitin
që jemi pra vitin korrent, por gjithashtu dhe për vitin 2021 në funksion të përballjes së emergjencës COVID. Do të jetë një tjetër projekt I cili përfshihet dhe integrohet në të gjithë linjën e zhvillimit të strategjisë së COVID-19 dhe do të influencojë në përmirësimin e kapaciteteve tona shëndetësore dhe sigurisht do të kemi akoma më shumë qasje më të drejtë për drejtë dhe më funksionale në raport me të gjithë mbështetjen ndaj strukturave të shëndetit publik në Shqipëri. Faleminderit.